Malësia madhe dhe këtë sezon turistik duket se është ndër më të preferuarat nga turistët vendas dhe të huaj. Vetë pozicioni gjeografik i saj e bën këtë treb një ansambl të hmanitshëm. Për sa i përket fushës së turizmit, që përngallohet mund të jetë unikal në Shqipëri dhe rajon. Unë flasim me një shifër të përafër gjithmonë, kjo nuk është një shifër që mund ta themi statistikisht zyrtare, por me një shifër të përafër gjithmonë, Malësia madhe ka një numër mbi 200.000 vizitorësh përgjatë gjithë vitit. Në zonat malore më të frekuentuara do përmendja që duke filluar që nga Reçi, me relievin sigurisht edhe masivin e kështenjave, me Bogën, me Razmen, me kemi sigurisht perlat e natyrës shqiptare dhe cilësoja Lëpusha, Vërmoshi, Tamara. Janë shtu shumë turistët e huaj sepse dihet që turistët e huaj preferojnë një natyrë të virgjër dhe sigurisht që Malësia e Madhe ofron absolutisht ajri i pastër, natyra magjepsëse, por edhe freskia bjeshkëve ndërthurur me ushqimin vendas, e rëndisin Malësinë në një nga destinacionet më të vizituara turistike në vend. Së fundmi edhe turizmi liçenor po merr një rëndësi të veçantë. Po të bësh një shëtitje në Bregun Liçenor, do vesh re që kemi aktualisht 2-3 kampingje që janë aktuale dhe që punojnë, një ndër ata është një ndër më të mirët edhe në nivel ndërkombëtar në Europë dhe Ballkan patjetër. Bukuritë natyrore, duke i shtuar edhe ato historike, tradicionale e kulturore, e bëjnë rrethin e Malësisë së Madhe një zonë me potencial të madh turistik.